politik të qarqeve, çfarë ju ka kërkuar atyre? Sot në mëngjes rreth orës 9, kreu i Partisë Socialiste Edi Rama ka zhvilluar një mbledhje me drejtuesit politik të Partisë Socialiste në të 12 qarqet e vendit. Është diskutuar për sa i përket organizimit të Partisë Socialiste dhe organizimit të zgjedhjeve të kësaj force politike në degët e saj në të gjithë vendin, po ashtu edhe për sa i përket pikërisht datës 12 prill kur socialistët do të thirren për të votuar si drejtuesit e degëve lokale, por edhe për delegatët në kongresin për kongresin e qershorit të kësaj force politike. Ka pasur raportimin nga drejtuesit politik të qarqeve për sa i përket gjithë këtij procesi të riorganizimit, ecurisë së tij dhe rienergjizimit të degëve të Partisë Socialiste gjithmonë në funksion të zgjedhjeve të brendshme dhe të kongresit të fillim qershorit. Kujtojmë se në kongresin e Partisë Socialiste të qershorit do të zgjidhet edhe asamblea re kombëtare e kësaj force politike, nga e cila më pas, nga një mbledhje e veçantë e kësaj asambleje të re, do të dali edhe kryesia e Partisë Socialiste. Është qartë. Faleminderit për gjithë informacionet që ndave me ne. Faleminderit Ergus.